Ndërkohë që shumica e njerëzve festojnë, natën e ndërrimit të viteve ka dhe prej atyre që duhet të punojnë. Afro 2000 mjek dhe infermier në spitalet e vendit do t'je në gatishmëri për t'i shërbyer kujdo që ka nevojë për ndihmën e tyre gjatë festave. Ministria e Shëndetësisë ka përgatitur një plan masash që nis zbatimin nga 31 dhjetori dhe zgjat deri ditët e para të vitit të ri. Stafet mjekësore do t'jenë në gatishmëri, dhe jo vetëm në spitalin e traumës, por në të gjitha strukturat shëndetësore në të gjithë vendin, përfshirë këtu spitalet rajonale dhe spitalet bashkiake. Por jo vetëm, 31 struktura të sistemit parsor do t'jenë në gatishmëri për gjatë ndrimit të viteve dhe festave të fund vitit. Janë gjithashtu dhe 4 qëndra shëndetësore në Tiranë, të cilat do të ofrojnë urgjencën pediatrike për të gjithë të vegjlit. Urgjenca kombëtare është e para e cila është në gatishmëri, dhe është në gatishmëri të shtuar për gjatë fund vitit, jo vetëm duke koordinuar autoambulancat në të gjithë vëndin, po sigurisht edhe duke ofruar mbështetjen e parë atë të urgjencës në familje për këdo që do të ketë nevoj. Për planin e masave, Ministri e Shëndetësisë foli nga Spitali Traumës në Tiranë, një prej spitaleve që pret një numër të madh të urgjencave shëndetësore, shumica e tyre të shkaktuara nga aksidente rrugore. Do ju bëja një thirrje gjithë qytetarëve, të kufizojnë në maksimum pijet alkoolike, sepse janë burime të jashtë zakonshme aksidenti. Ka 600 aksidente më shumë se vjet. Do të thotë dhe janë fatkeqësisht, do më thënë janë edhe në gjinitran, ata që i sidhen. Vjen politraumën në përgjithsi, ose traumat e kokës cilat janë me një... janë jashtë zakonisht rrezikshme për jetën dhe një kohë zgjatje do në rikuperimi shumë gjatë. Përveç stafeve mjekësore që do t'je në shërbim mes natën e ndërrimit të viteve, në spitalet universitare, plani masave parashikon që për çdo rast të jenë të gatshëm për ndihmë edhe mjek të specialiteteve të ndryshme.